kur një ish sekretar I shtetit për marrëdhëniet me jashtë I Britanisë madhe, Lordi Palmerston mësoi që u shpik telegrafi elektrik, tha o zot, ky është fundi I diplomacisë. Edhe kur ditëmiri atko në opozit, më shikonte që përdorja cicërimët e Twitterit, me ndodhe me vete o zot, si mund bëhet ky njeri kryeministër. Mirë po, ja që sot në qeverinë tonë, ditëmiri është një konsumator edhe më I apasionuar I Twitterit se sa unë. Bashkë me kolegun e ti, Frank Walter Steinmeier, që do të vi pas pak ditësh në Tiranë. Çka do të thotë se kjo pafundësi zhvillimesh teknologjike, jo vetëm nuk është fundi, por përkundrazi, është rritja e kapaciteteve të njerëzit për të komunikuar me tjerët. Dhe kur më thanë që duhet të isha në këtë aktivitet, nuk më shpjeguan në fakt ndryshe nga zakonisht asgjë nga përmbajtja e tij. Dhe unë I thash, që është kjo Colors of Albania, së më gjendën asë shpjegim. Dhe më thanë që ditëmiri I thamë I afton të shkruar një Colors, nuk ka nevoj të japim shpjegime tjera kryeministrit se a I me siguri do vi. Po në fakt unë nuk erdha se ishe shkruar Colors, po se Colors dhe ditëmiri bashk përbën një ekscepcion që më soli këtu. Ndërkohë që për qënë më serios dua të falenderoj nga zemra Telekom Albanian, CEO-n e Telekom Albanias, po edhe ekipin e ti dhe në posaçërisht Ornelën që është këtu e pranishme që kujdeset veçanërisht për t'i dhënë mundësi kompanisë, por dhe njerëzve që t'afrohen më shumë përmes rrugësh inovative të komunikimit. Ndërkohë që në këtë rast kompania nuk synon të afroj më shumë njerëz drejtësaj, po të japë mundësi sa më shumë njerëzve dhe posaçërisht më të rinjve që të përdorin kapacitetin e tyre të komunikimit përmes telefonit celular për të bërë pjesë e një programi që është një program diplomatik. Është programi I Ministrisë Jashtme për të ekspozuar në të gjitha selitë diplomatike të vendit tonë fotografitë e Shqipërisë së pari jo nga fotografët e propagandës, por nga njerëzit e lirë të këtij vendi që fotografojnë vendin ku gjenden në këndvështrime nga më të ndryshmet. Sigurisht që kompania ka meritën që duhet ja njohim. Vënia në dispozicion të këtij programi, jo vetëm të kapaciteteve teknologjike, por edhe të disa çmimeve. 10 çmimeve fituese që janë një motivim më shumë për tërhequr më shumë njerëz në këtë konkurs bukurie në kuptimin më të bukur të fjalës. Një konkurs bukurie të trupit të Shqipërisë. Të trupit të Shqipërisë në të gjitha pjesët e veta, nga pjesët më të thella deri në pjesët më të sipërfaqshme, ku jeta, lëvizja dhe sidomos në këtë periudhë pushimesh I qon të rinjtë, por dhe ata tjerët që për të mos pranuar se po plaken, si puna ime, e përdorin intensivisht celularin, përdorin intensivisht Twitterin, përdorin intensivisht Facebookun, e kështu me radhë, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Dua po ashtu të them që ne jemi shumë të interesuar për
që në pjesë e çdo nisme që vjen nga jashtë nesh dhe që çon përpara programin e inovacionit, përpara pak kohësh, përmes Google-it, Ministria e Inovacionit, bërit mundur që të kishim këtu një ekip dhe në bashkëpunim me Ministrën dhe Ministrinë e Kulturës të krijonim një galeri virtuale të jashtëzakonshme të Shqipërisë dhe të trashëgimisë saj kulturore të parë nga të gjitha këndet. Është një hartë në tre dimensione që jep mundësinë gjithkujt që është kurios për këtë vend që të futet dhe të eksplorojë si të ishte përpara realitetit fizik, një pjesë shumë të rëndësishme të bukurisë së këtij vendi. Nuk është një përpjekje për të treguar një Shqipëri tjetër. E kundërta është e vërtetë. Është një përpjekje për të treguar Shqipërinë që kemi dhe që për fat keq shumë shpesh jemi të prirur ta shikojmë vetëm në anët e veta të kritikueshme. Ndërkohë që është gjithmonë më kënaqësi të shohësh reagimin atyre që e vizitojnë Shqipërinë për herë të parë, apo atyre që e jetojnë Shqipërinë me sytë pa interesuar politikisht, me sytë pa interesuar për shkak të cinizmit që kërkon të ushqehet vazhdimisht me gjëra negative. Sot kam pasur një takim prekës me ambasadorin gjerman, i cili do të largohet nga Shqipëria. Takimin që në gjuhën diplomatike mos gabohem, po pirovëngu është këtu edhe me siguri do ta mbaj shënim për ta korrigjuar më pas takimin e lamtumirës. Saktë? Faleminderit. Dhe në këtë takim lamtumire ambasadori më shprehu në mënyrë shumë të sinqert dhe thjesht kënaqësinë e zakonshme të dëshmitarit të një Tirane që sot, sipas fjalëve të tij, është më e bukur se asnjëherë, është më e pastër se asnjëherë, dhe mbi të gjitha provokon energji negative, pozitive më shumë se asnjëherë. Po ashtu, përpara pak javësh isha në Suedi, ku pata privilegjin të takoj një nga figurat më të mëdha të politikës europiane të pas luftës dytë botërore, ish kryeministrin suedez Göran Persson, i cili për 10 vite me radhë në krye të qeverisë në Suedi ndryshoi Suedinë, sipas fjalëve tyre. Një njeri me një njohje të jashtëzakonshme të botës, po jo thjesht njohje politike, po njohje fizike të botës, një udhëtar i botës kontinent në kontinent, metropol në metropol, qytete në qytete. Dhe takimi ynë ndodhi pas një vizitet më parshme dy ditore të kryeministrit suedez dhe një grupi sipërmarrësish në Shqipëri. E kisha të pamundur të besoja që vendi që ai përshkruante ishte vendi ku ne jetojmë. Që bukuritë për cilat ai fliste ishin bukuritë e vendit tonë. Që Tirana për cilin ai foli rreth 10 minuta ishte Tirana ku ne gdhihemi dhe ngrysemi për ditë. Sepse përshkrimi i tij ishte fantastik. E kisha të pamundur, jo sepse unë nuk i çmoj, përkundrazi, bukuritë e jashtëzakonshme të vendit tonë, dhe po ashtu në konflikt plot interesi ndryshimet e jashtëzakonshme të Tiranës. Por të dëgjuara këto nga një njeri krejtësisht i painteresuar për të thënë fjalë të bukura dhe mbi të gjitha me një bagazh të jashtëzakonshëm në arkivën e imazheve të mbledhura në botën mbar dhe në fund fare njeriu që është lindur, është rritur dhe jeton në Suedi, një nga vendet
me cilësi më të lartë tjetës në botë, kishin një tingëllim krejt tjetër. E pra, besoj që na takon, i takon se cilit, që në ndërkohë që me drejt kërkojmë që Shqipëria të bëhet ende shumë më mirë, që Shqipëria të bëhet ende shumë më e dashur, jo për atë që ka si pasuri natyrore, por për atë që mund të jap të gjitha tyre që jetojnë, nuk duhet të humbasim aftësinë për ta shijuar Shqipërinë që kemi, për të shijuar vendin që kemi, për të shijuar kryeqytetin që kemi dhe qytetet që me përpjekje të mëdha dhe në kushte aspak të leta financiare, por përpiqemi që të rilindin dita ditës nga urbane për të dhënë një cilësi të re imagjinatës së njerëzve në rreth parë. Kam dëgjuar një fjalë shumë të bukur që thotë nuk jetohet dot mirë në një vend që nuk frymëzon imagjinatën e njeriu për të parë se sa ende më mirë mund të jetohet. E pra, besoj që Shqipëria dhe vendi ku ne jemi, pavarësisht në pikën ku ndodhemi në Shqipëri, e ka këtë kapacitet. Por nga ana tjetër, na takon ne, takon mua, i takon qeverisë, i takon bashkive, i takon administratorëve në nivel qendror dhe vendor që të shfrytëzojnë potencialin e këtij vendi, të shfrytëzojnë potencialin e çdo vendi në këtë vend për të krijuar kushte në dukje minimale, diku një shesh, diku një park, s'po them lodrash se ky është i konkurs për të gjithë, që stimulojnë imagjinatën, që ja e mundësi dikujt që ka jetuar në një vend pa shesh, që ka jetuar në një vend ku s'ka vend për këmësorin, që t'imaginoj se e kundërta mund të ndodhë, sepse ka filluar të ndodhë. Edhe jërë shumë faleminderit për gjithë vëmendjen tuaj dhe vjen shumë mirë që këtu janë mbledhur shumë vajza dhe djem të interesuar, por jam i bindur që në këtë botë që jetojmë dhe sidomos në ditët që po kalojmë ku të gjithë jemi të përgjuar, të gjithë do të marrin vesh se çfarë thamë sot këtu dhe kështu të gjithë janë të ftuar që pasi të kenë dëgjuar përgjimin të bëjmë pjesë e këtij konkursi. Shumë faleminderit. Ta qërë më të njësëm me një foto? Të ndërën për time? Të ndërën. Së kam telefonin me vede. Nuk ka problem, do është të dhe kjo ndodhë shumë rralë. Farim dhej për i denë, për së kam telefonin. Ja. Nuk duhet nëzirë vede, për të qëka tjetër. Ja, për nëzirë juve. Po bëni një shenjë pak nëse dukeni sikur po jepni ditë mirë, tunde dorën. O, respiro. Ngrini pra duart lartë. Të gjithë duart lartë. Bravo. U bë.